përshëndetje, miqtë mi më të mirë dhe ju shikuesit e OATV-s. Po takohemi kështu në edicionin më të ri të emisionit Vikendi me Erën. Ne, si gjithmonë, për ju përgatisim material interesante, mysafir në studio e shumë gjëra të tjera të bukura. Si për herë, emisionin e nisi me rubrikën Aventurierët. E shohim bashkë se ku kam qenë unë këtë javë bashkë me miqtë mi aventurier dhe rikthehemi përsëri në studio. E tani koha është për rubrikën Aventurierët, e ku sot na kena vendosur me mësu më shumë për futbollin, e ku kemi marrë te klubi Pro Prishtina. E për më shumë, po shkojmë dhe po e shohim. E tani ku është, na me mësu më shumë për këtë klub të futbolit, e ku do të na flasë trajneri Shkumbin Sopjani. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që ke pranu ftesën dhe që na mirë pritët në klubin tuaj. Faleminderit edhe për juve që ardhët në atmosferën e klubit tonë. Me fillim, a mundesh më na tregu pak ma shumë për klubin tuaj dhe që sa vite është themeluar, themi? Pro Prishtina është themeluar që 3 vite. Aktualisht posedojmë gjitha gjeneratat, duke u nisur nga gjenerata U7 deri në U17. Jemi në gara me gjeneratat U10, U11, U13 e U15. Me gjeneratat U17 ende nuk kemi mujtur me hi në gara, por si vjet do të fillojmë garat me ta. Aktualisht me gjeneratat U13 jemi shpall kampion i ligës, duke i siguruar pikë para se me përfundu liga. Me gjeneratat U15 jemi vetëm nën kampion, jemi duke luftuar edhe për me këto gjenerata për titull. Kemi marrë pjesë në shumë turnire ndërkombëtare, besoj që veç keni ndëgjuën, ku kemi shpallë disa kampion të turneut me gjitha gjenerata, duke u bazu prej gjeneratës U9 deri te gjenerata U15. Po flasë të gjenerata U15 për arsye që Pro Prishtina veç tash që 3 vite o shkollë futbolit dhe ende nuk kemi arriti përgatitur gjeneratën U17, po si vjetë në 7 orë do të fillojmë gara të me gjeneratën U17. Po, sa është e vështirë me punu me fëmit? Unë nuk e di, unë për mu është shumë e letë, është një knatësi me punu me fëmi, sinqerë është shumë knatësi. Dhe nga njëherë befasona se sa shpejt ata arrinë me kuptu ushtrimin. Kjo gjeneratë, për mendimin tim këto gjenerata është gjenerata artë e Kosovës, e është shnatësi me punu me ta. Po, cilat janë disa karakteristikat ose disa gjana që duhet me ditë se cili që ka dëshirë me u merë me futbolin? Po, ma mirë mund me tha gjana kryesore është që një fëmijë ta donë futbolin. Ka dalim me spërqimit futbolit dhe qaj që dëmë futbolin. Po mund mi cek disa gjana që do të ketë kontrolën e topit, ose pasimin, shutin, driblimin e këto tjerat. Po nëse është më rëndësi që një fëmijë ta dëmë futbolin, atëherë do t'i mëson edhe këto. Po cili kështë me qenë një mesazh që ja u kështë jap krejt fëmijëve që po ndjekin? Mesazhet që po ndjekin fëmijët le të merren sa më shumë sport, pavarësisht me futboll ose dhe me gjëra të tilla. Mirë po, unë preferoj futbollin, duke pas parasysh që edhe Federata e Futbollit Kosovës është duke bërë investime në rregullimin e infrastrukturës, siç përshin kjo është një investim i federatës, që na ka mundësuar edhe neve të ushtrojmë këtu. Po, sa më shumë të merremi me sport, aq më rinisë që ndoshme dhe më të mirë të kemi. Faleminderit shumë edhe njëherë trajner për krejt informacionet që na i dhe për klubin tuaj, po dhe që na mirë prite po në këtë vend. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit edhe njëherë. E kurse tani ne do të vazhdojmë me pjesën tjetër të rubrikës Aventurierët.
Altin Gjahulli. Unë mirëna me futbol që 5 vite. Sepse futboli për mua është gjithçka, është pasion. Unë jam portier dhe portieri jam i preferuar është Ter Stegen. Vetëm luani i futbol sepse futboli është gjithçka. Osman Bellaça. Merë me futbol që nga mosha 5 vjeqare. Futbolin e kom gjithë si pasion temin përshkak se e kom gjithë vrej që e kom një talent madhë edhe kom dash me shfrizu talentin tim. Lejtari mi preferuar është Lionel Messi. Mësë të dërza një kur. Alvin Berisha. Që e 4 vite. Futbol në përzgjodha sepse e dua dhe... Kylian Mbappe. Mos i dorëzoni, arrit në ato që edhoni. E na përfundu me dhe aventurën toni që me të vërtetën e kumë shiu për shkak se mësova pak më shumë gjëra për futbolin, se sështë që jëmë kone interesume me mësu për futbolin, po para se me përfundu aventurën për këtë javë, po du me i pyt që i ka se që shkan kalu. Ajla, që shke kalu sëtë? Unë kom kalu shumë mirë, po ashtë unë ka përqy shumë kja aventurë edhe më ka dukë shumë interesante. Po të regëm, ty sa të pëlqen futbolin? Mu më pëlqen shumë, po ashtë edhe shkaj shumë futbol, edhe i luj pak, po ju shumë. Din me lujta? Ka pak, edhe kënë i dhani. Okej, po cili është ekipi ju të preferuar? Është Real Madridë. Po për lojtarën s'po të vesëm e që po pedim cili është, a? Cristiano Ronaldo, si që. Okej, parim diri tajla. Borena, ty sot ka përqy kja vëndur? Kja vëndur ka përqy shumë, ka dukë shumë interesante. Po, të regëm, besoj, a shikon ti futbol? Jo, nuk shikoj, edhe nuk e kam një ekip preferum, ose një person preferum. Një lojtarë të pak të një ekip preferum? Nuk është që e kam, po me i si për shambo. Dhe ke të gjusë jamë. Okej. Po, tu ka duke interesant si aventura, po jo? Po, mu ka duke shumë interesant. Palim dirit shumë Borina, palim dirit shumë Ajla që keni qenë edhe me më punë në këtë aventur. Dhe palim dirit dhe juve që na keni shiku u deri në fund të kësoj aventure. E një bashkë të shimi në aventurën tonë të radhës. Deri atër, miru pashkë.